Miqtë të pushimit on top, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot jemi shumë entuziast. Kemi gjetur një ndër vendet më të bukura në Santorini. Kemi ardhur në Laman dhe na vjen shumë mirë në fakt kur shohim vendet bukuruara që i qëndrojnë kaq bukur natyrës së vendit ku ato qëndrojnë. Buzdetit. Është një ndër gjërat më të bukura të jugut. Lamani absolutisht më ka qenë i preferuar, i mbyllur, por një gjih pozicionuar kaq bukur me ngjyrë të kaltërt si asnjë breks tjetër. Uji është i ftohtë në fakt, po kjo nuk pengon asnjë nga pushuesit që qëndrojnë këtu. E mendoni pa kur një xhiri si ky shtohet një super iniciativë si kjo që e bën edhe më të bukur xhirin, siç është Submarine Bay këtu në Laman. Edhe ne erdhëm pikërisht këtu. Ori flet për ujin e ftohtë që ka Lamani, po mirë është se të freskon në fakt sa herë që është kjo vapa e tmerrshme. 40 gradë. Po 40 gradë. Megjithatë, ne gjetëm po gjithashtu një vend bukur për t'ju prezantuar sot materialet më interesante në pushimin tonë. Disa prej tyre. Dgjoj, e para njëherë, ndërkohë që ndrodhe pak në hije, se ndërkohë që të gjithë po mendojnë tani se nga e gjetëm ne këtë vendin e bukur, nuk ishte e vështirë, gjetëm nga Instagrami. Edhe unë në fakt, për herë të parë, unë ndjeva që dua të rrinja 5 ditë këtu. Shiko, mos të lëviz. Si do qëndrosh 5 ditë pasi ta mbyllim ne me që janë ditët e fundit. Por jo vetëm, na vjen shumë mirë kur gjejmë edhe njerëz të mirë, njerëz të mirë. Mikpritës që shërbejnë mirë. Dallohet kjo nga pushimi jon besoj. Bukur, po, ne kemi filluar i shprehim shumë. Kështu duhet të jetë. Në fakt pushimi on top e kemi thënë, jemi gjithmonë transparent. Do t'ju çojmë tani në fakt nga Lamani. Do t'ju çojmë ku? Në Shëngjergj. Janë dy goca shumë simpatike, ju njërën e njihni, tjetër nuk e njihni, do t'ju rastojnë në material, që kanë bërë një ekspedit të tërë, nisu nga fshati Shëngjergjit, më pas hiking dhe në Ujvar, e më pas edhe dalesa pra fshatit të Shënmërisë që ka dhe një licen të bukur atje në Shëngjergj. Tani, Shëngjergji është shumë pranë krye qytetit, kështu që një vizit në Shëngjergj nuk bën asnjëherë dëm, aq më tepër kur do të shkëputesh kështu shpejt. Dhe për këtë, për të kuptuar se çfarë mban Shëngjergji dhe çfarë mund të shikoni ju, e ndjekim bashkë Sarën dhe Anën. Ndodhem shumë afër Tiranës, jemi mësuar të shohim Tiranën si metropol, ama përreth saj janë ca fshatra fantastik, me ca atraksione natyrore dhe turistike shumë të bukura. Unë sot në fakt nuk ndodhem vetëm, jam me një guid shumë të veçantë, ajo është dashuruar me natyrën, jeton në Tiranë por ka shëtitur shumicën e botës, dhe sot ajo ka zgjedhur të më tregojë Shëngjergjin. Ana, si ka nisur rrugtimi jut si guid, ose si ka nisur rrugtimi ose interesi jut ndaj natyrës? Mund të them që ka nisur rreth fuqishëm rreth vitit 2017-2018, ku unë dhe vendosa që të shkëputesha nga Shqipëria dhe të punoja me krocera. Eksperiencia ime e parë e punës jashtë dhe të qëndruarit vetëm për aq kohë, sepse zjati diku tek 7 muaj. Gjatë kësaj eksperiencë, pata mundësi që të udhtoja për rreth gjithë mesdheu dhe të vizitoja shtete si Italia, Spanja, Franca, Portugalia, ka përceva gjithë oqeanin Atlantiku dhe në një farë mënyrë ndjeva si Kristofor Kolombi kur zbuloi Amerikën për herë të parë, duke menduar se kishte zbuluar Indin, ku më pas qëndruam dhe bëm itinerarin e ishujve Karaibe. Kush është vendi që të kalon më shumë breza dhe pse? Nga udhtimi me krocer do thoja që është Kuba. Më kalon shumë breza sepse është, si të thuash, një vend i mbetur në kohë, i ngelur në kohë, dhe gjithmonë kam dashuri për këto vende që janë midis të shkuarës dhe midis të ardhmes. Dhe vetëm pasi ke shëtitur botën, vendoset të shëtisësh edhe Shqipërinë. Shumë e vërtet kjo që po thua dhe më vjen keq që ka ndodhur kaq mbrapsht, por siç i thon, më mirë vonë se sa kur. Dhe fill pasi jam kthyer nga krocera, kam vendosur që ta zbuloj Shqipërinë më tepër nga që kisha zbuluar gjërat herë dhe kryesisht jam drejtuar drejt maleve. Kryesisht kam njohur malet dhe vendi ku jemi sot Shëngjergji është një ndër vendet e parë që kam eksploruar atëherë dhe ka qenë në Stinën e Dimrit, ka qenë Krejt Bor dhe ka qenë
eksperiencë shumë e bukur. Ana, ne sot jemi në Shëngjergj. Në Shëngjergj, çfarë do na tregosh? Në Shëngjergj, kjo pjesa ku jemi tani, përveç pjesës që kemi një mullar pas nesh, është qendra e qytetit, që dhe ne do ecim pak rreth saj. Ka destinacione shumë ndryshe ku mund të shkojmë, mund të nisim nga Liqeni i Lepurit, ku nis shtegu prej nga këtu, nga qendra, Liqeni Faqeshit, që është në fshatin e Shënëmris, që shpresoj të arrijmë edhe ato. Kemi dhujvarën e Shëngjergjit, edhe ajo është shumë e bukur dhe është në fshatin Shëngjin. To mendohet që është dhe vendi Idea, si perëndeshës Dea, dhe lidhet me burimet e ujit, sepse mendohet që këtu ku do të gërmosh do ketë burime ujë. Unë besoj që tashmë për disa vitesh ju e njihni Shëngjergjin, ama sot të e shohim nëpërmjet syve të Anës. Jemi në shtegun ku fillojmë dhe rrugtimin ton për tek ujvara e Shëngjergjit. Ujvara e Shëngjergjit në fakt është ka pak vite që është bërë e njohur. Kryesisht ka qenë e njohur nga banorët e zonës ose ka qenë e fshehur mes maleve, ndërkohë që vitet e fundit është kryer një atraksion turistik për vendasit dhe jo vetëm për gjithë turistët. Ana, çfarë ka të veçantë ujvara e Shëngjergjit? Si që the edhe ti, vitet e fundit është bërë e njohur, kjo për arsye sepse është hapur dhe shtegu dhe është bërë i kaluar shumë nga gjithë njerëzit që duan të vizitojnë. Sa kohë merr shtegu? Nga këtu ne do bëjmë një hiking, po sa minuta merr? Atëherë nga pika ku jemi ne deri tek destinacioni është diku tek 20 minuta me ecje normale. Qofse do të ecësh më avar, sepse duhet të jesh i kujdesshëm, është rrugë me gura më shumë, mund të shkoj edhe gjysmëore, por e përgjithshme është tek 20 minuta. Ajo çfarë mua më bën përshtypje nga ujvarat e Shëngjergjit janë ngjyrat e shkëmbimeve. Sidomos pastaj në pranverë ku lulzojnë edhe bimësia që ka apo prap ngjyra të larmishme. Gjithsesi ne ngelet vetëm të shohim lart ujvara. Patjetër, vazhdojmë atëherë. Arritëm më në fund, ishte shtek i shkurtër, por pak i vështirë, kishte shumë gura rrugës dhe shkëmbim. Ujvara po më të ndonë të lahem, por fatkeqësisht është e vetmja ujvarë kur unë nuk të lahem, me që se më keni parë të lahem në çdo ujvarë dhe liqen të mund shumë. Thank you.
sa po arrin vërë shkëmbit të kuq. Por gjatë rrugës në fakt ishin gura dhe shkëmbit e bardhë. Këtu ndryshojnë gjyra. Arsyeja gjeografike për këtë gjërë sepse gjatë rrugës kemi kryesisht shkëmbin shkëmbor, ndërsa këtu janë shtresë zorë. Për këtë arsye, nëse vërë është e gjitha me shtresa dhe kanë gjyrë të kuqe. Tani është pak më zbet, por nëse vjet në sezonin e vjeshtës, është akoma më dukshme dhe të risjell një pamje të kanjonit madh do thoja unë Arizona, nuk e di pse, po këtë më kujton mua personalisht. Duke qenë se Ana ka udhëtuar shumë, duhet i besoni krahasimit. Ndërkohë, Sanafilla Uivarës është Burimi i Varës është nga mali me gropa, që njihet edhe si pika më e lartë e gjithë zonës së Shëngjergjit. Është një mal i cili ka një shteg ku mund kalohet, ku mund bëhet hiking, mund bëhet edhe camping. Dhe uji siç vjen nga atje zbret këtu dhe na sjell këtë ujvar kaq të mrekullueshme, e cila zbret deri në lumin e Erzenit më pas. Kjo, të dashur miq, ishte dhe ujvara e Shëngjergjit, një domosdoshmëri për të vizituar në rast se do vini këtu, ndoshta edhe për të bërë një piknik. Dhe më qënë se jemi të pikniku, kam një vërejtje për jo. Vurare për gjatë shtegut, shumë plera. Dhe në fakt, mua më bëmë përshtypje sepse duhet këtë plera kur të rëndojnë më pak në çantë, pasi ke konsumuar për t'i këthyër dhe për t'i hedhur në një kosh plerash. Sot do e bëjmë unë me Anën këtë gjënë, kjeni parasysh për her tjetër, sepse është vëndi ku ju vetë zini të pushoni dhe është mirë të mbani pastër. Unë përfundimisht nuk kam shpëtim, thashë nuk do lahan dhe nuk i rezistova dot. Dhe kam përshtypjen që për gjatë gjithë këtij sezonit, kudo ku ka pellgui, do më shihni dhe mua. Ja pra miq, vizituam tre fshatrat e zonës së Shëngjergjit, Shëngjergjin, Shëngjinin, ku pam ujvarën dhe jemi tani në Shënmëri, ku po shijojmë liçenin, liçenin e Faceshit. Kjo pra që kemi pas nesh është liçeni Faceshit, e gjithë zona e Shëngjergjit njëhet si një zonë konsiderohet në fakt si baçja e Tiranës, sidomos në këtë sezon ku zhvillohet shumë kultivimi i domates dhe njëhet si një nga domatet më të mira në krejt treve në Shqipërisë. Gjithashtu është edhe kultivimi i misrit, zona njihet edhe për rritjen e baktive, për rritjen e dhenve, ka gjithashtu disa bagjo që shtrihen në krejt zonën e Shëngjergjit. Pra është një zonë ku dhe mund të vish dhe mund të shijosh vakte shumë të mira dhe ushqim shumë të mirë. Me pak fjalmi shumë afër Tiranës, ju mund të zini të kalon një ditë relaksi këtu në Shëngjergj. Ushqimi mirë mund të zini të hani në restorant ose mërë një çantën e piknikut dhe mbushni me produktet bio të vëndazve. Unë e kam zgjedhur pikën time të piknikut, që është ai ishulli i vogël atje tek liçeni. Pse jo mos të shfrytëzohet për piknik ky liçen kaq i qetë dhe kaq i bukur. Me Anën mbaruam këtu, besoj do vijojmë të shijojmë drekën, ju ndërkohë shijoni pamjen. Sa bukur këtu në Laman, po sa bukur ishte edhe në Shëngjergj. Shëngjergji ishte i mrekullueshëm. Ka disa çfarë më pëlqeu dhe ka shumë për të eksploruar. Dhe ka shumë për të parë. Po më bëri përshtypje në fakt dhe eksperjenca e Anës,
se të kalosh një eksperiencë ngroçere tani nuk është pak. Qëndrosh disa ditë larg familjes, jo vetëm disa ditë, po disa muaj, larg familjes në mes të detit. Po ashtu siç Ana tregoi, kishte vizituar parafund vende të bukura. Tani, tani më eksperiencën e saj e sillte në Tiranë. Ne nuk është se kuptojmë, se qëndrojmë ja 2 muaj këtë janë deri në për Shqipëri, sakrifica. Megjithatë, të paktën këmbët na qëndrojnë në tokë. Dgjoj, të paktën e shijojmë ndryshe nga kushdo që mund të jetë ende në zyrë duke punuar edhe është i mbyllur në ajër të kondicionuar. Ne jemi këtu si në Santorini, ju a thash, e çka na ta më shumë se ne ja. Tani, ne zakonisht e ruajmë vendin, po më duket se po e shkatrojmë urdhrat. Publicitet. Pak publicitet.